Kjo fotografia e parë në ujë e ka një histori, ose ma mirë me thani para historie të veçantë. Kur kam qenë dikon 2-13 vjet, unë jam mbytë një herë në ujë. Je zhyt thellë. Po, je, faktikisht më kanë rianimu edhe më kanë rinjallë mas asaj ngjarje, edhe mas asaj ngjarje, unë gjithmonë e kum pas një frikë respekt ndaj ujit. Edhe do të thotë notimin në atë kohë, ne nuk e kemi mësu në mënyrë profesionale që është sëd, e kanë disa fëmi të disa familjeve këtë privilegj me mësu. Edhe përgjedhja kësaj fotografie nuk ka qenë e rasishme sëd, se doja ta përqoja edhe një mesaj të rëndësishëm. Unë notin e pa ta mësu si shumica e qytetarve tonë, do të thotë hidhu në ujë edhe mëso me në tu, në ljom edhe mëso me në tu. Edhe aty pa tarë deri te ky aksidenti edhe faktikisht unë e pa ta pa fundin e jetës time. Pastaj, me kalimin e kohës, e kisha si traumë edhe doja ta luftoja këtë traumë, do të thotë këtë frikë ndaj ujit, edhe në 2001 në shkova në Egjipt edhe mësova zhytje, në licencova si zhyc i ujrave të hapur në thellësi deri 55 metrë. Po, faleminderit. Do me thonë, qëllimshëm me bëre këtë, që atë fobiun po e quaj, atë traumë ta te kalosh. Po, ai uji është një medium i veçantë, cilët ne njerëzit nuk kemi mësu të jetojmë edhe pse ne aty krijohemi. Do thotë, një pjesë tjetës tonë, pjesën fillestare, e kalojmë në ujë para se të lindim. Edhe, do thotë, instinkti i njerëzit me njerë pas lindjes i foshnjës është foshnja ditë notaj. Po me kalimin e kohës humbin këto instinkte. One, pasi që bëra kursin, trajnimin dhe u certifikova në si zhytës, e pashë që ende kisha një problem. Ai problem ishte përderi sa shok të mi, se ne shkonim gjdo vetë në zhytje, përderi sa shoku e mos e partneri, se zhytja ndodhë gjithmonë në dyshe, nuk bën të bësh vetë, do të ta kishë gjithmonë një partner me veti, përderi sa për shamë Paskali i kishte ende 70% të bocës me ajrë të mbushur, unë e bocën ti me e kisha zbrazë. Dhe thotë, në atë medium, unë ende nuk ndihesh ajë sigurt. Edhe pastaj vendosa, thash, do shkoj ta bëj edhe një trajnim tjetër, që zhytja pa ajrë, që quhet free diving, zhytja e lirë, e kjo fotografi që po e shohim është pikrisht prej kursit të fundit, ku edhe jam licencu si zhytës i lirë, do thotë, ku jam mësu të marë ajrë me mushkëri, do thotë, duke fillu nga barku deri lartë, edhe pastaj ti kalosh deri në 2 minuta në ujë, pa kur farë mjeti ndihmës, edhe po besoj që tash e kum te i kalua traumë. Wow, sa metra shkon pa oksigen? Pa oksigen, këtë nivelin e parë që jam certifiku, deri në 20 metra. Deri 20 metra. Po, one po besoj që do të vazhdoj edhe ma tej, se është një ambient shumë i bukur, edhe tash me qenë se është te i kalua jo frikë, vërtet arrin të shijosh gjdo moment që ndodhësh në rruj, edhe dëgjon shumë edhe shef shumë. Arsia pëse zgjodha këtë fotografi... Tani, para se të ma thuash arsien, para se të arrish këtu, e ke vuajtur këtë si i ri që e ke pas problem në timin? Po... Frikën që t'ka shoqëru? Po, definitivisht, Resul, sa e një traumë, do të trauma e mbytjes, është një traumë e cila lë me siguri profesionistët mund të flasin shumë për këtë trauma, e lë shumë pasoja, se ti hidhesh për shambull për të bërë natë, edhe gjithmoni e me atë frikën, mos po të përsëritet. Pastaj, ai momenti, themi momenti i vdekjes ose i mbytjes aty, ka qenë një moment i cili ka kalu, fazat e para kanë qenë shumë traumatike, se është përpëlitja për të mbijetuar, e pastaj të shfaqet ai filmi i jetës, do më thonë 13 vite të shfaqem për disa sekonda dhe shë skena që nuk je i vedishëm, që i ki përjetu ato. E pastaj për një moment zgjohesh dhe ishe një grumbull njerëzish rrëthteje dhe pytja jo të parë është, a jëmë gjallë, edhe ata thojmë po po gjallë je. Në më thonë edhe a jëmë andej ka... Moment që e ke mbajt me në gjithë jetë. Cili ishte qëllimi? Qëllimi i kësaj fotografie është kë. Ne po jetojmë në një shoqëri ku mundësit po kryohën. Ne po shojmë që po ka pishina private, për shamën në Prishtinë kemi një pishin, nuk mi aftonë du të hapur shumë e shumë pishina, por qëllimi është kë ne notimin nuk bënd të konsiderojmë si diçka që është opcionale, zgjedhore, po du të konsiderojmë si diçka të obligushme. Gjdo fëmi në Kosovë duhet të ketë dhe të gëzoj të drejten e mësimit të notit.
Andaj, institucionet tona qendrore dhe ato lokale do të ndajnë mjete që familjet që nuk i kanë mundësit materiale t'i dërgojnë fëmijet e tyre në kurse private, që komuna t'u apaguaj apo Ministria e Sportit, sepse shkatsit e notit janë shkatsi jetësore. Edhe uroj që vendi ynë shumë shpejt të dalë me politika që çdo fëmijë në kuadër shkollimit vet ta ndjek bile kursin bazë të notit, mënyrë që çdo fëmijë të jetë notuesi mirë dhe askush të mos mbytet në ujë apo ndeti për shkak të mungesës këtyre shkallësave.